Jetojmë në një qytet të zhurmshëm, të mbipopulluar nga migrimi masiv I njerëzve. Bashkë me njerëzit, janë shtuar bizneset, është rritur konsumi dhe për rrjedhoj, prodhohen mirat ton mbetje në ditë. Kemi evidentuar 199 të tilla, nga të cilat 131 janë afër lumenjve. Paratë që grumbullohen nga qytetarët të dedikuar për këtë shërbim nuk I mbulojnë kostot për të ofruar këtë standard që neve kemi sot. Qytetarët paguajnë taksa për pastrimin, por deri më sot, 10 zona të rrezikshme mjedisore janë ndarjen e mbetjeve në burim, pothuajse ka dështuar totalisht. që nga viti 1994, në Shqipëri, grumbullimi I mbetjeve, transporti tyre dhe shërbimet e tjera të pastrimit, u janë deleguar autoriteteve vendore, duke I bërë plotësisht përgjegjëse për menaxhimin e tyre. Përgjegjës për pastrimin e territorit, menaxhimin e mbetjeve urbane, grumbullimin e tyre është bashkia. Çdo bashki është përgjegjëse për territorin e vet. Çdo bashki është përgjegjëse për çdo mbetje që shkon në kontenier dhe për çdo mbetje që shkon në kosh. Në tërësi, Shqipëria është një nga vendet me performancë të dobët në rajon për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Menaxhim nënkupton përgjithsisht grumbullimin, transportin dhe depozitimin në landfill. Situata paraqitet alarmante në të gjithë vendin, por nuk mund të themi të njëjtën gjë në aspektin ligjor. Legjislacioni për menaxhimin e mbetjeve është përmirësuar me ligje të reja, të cilat I parafrohen standardeve të Bashkimit Evropian. Debati për menaxhimin e mbetjeve në Shqipëri vendos përballë njëri tjetrit dy fakte kontradiktore. Nga njëra anë, legjislacioni shqiptar mbështet riciklimin me planin kombëtar të menaxhimit të mbetjeve, dhe nga ana tjetër, qeveria shqiptare, e cila ka nisur ngritjen e 3 incineratorëve, duke parë si zgjidhje azjesimin e mbetjeve. Një nga kapitullet më të vështirë për tu negociuar do të jetë kapitulli 27 ose kapitulli që trajton mbetjet e mjedisit. Sipas planit të menaxhimit të mbetjeve, të draftuar dhe miratuar nga qeveria shqiptare me ndihmën e Bashkimit Evropian, deri në vitin 2020, Shqipëria duhet të ndërtojë 12 landfille inxhinerike për grumbullimin e mbetjeve bashkiake. Por, kjo strategji e menaxhimit të mbetjeve deri më sot që flasim, nuk ka gjetur zbatim. Ekzistojnë disa strategji për mjedisin në Shqipëri. Ekzistojnë 6 të tilla. Aktualisht për çështjen e mbetjeve ne kemi pasur një strategji e cila ka filluar funksionimin e saj në vitin 2011, por ka qenë shumë pak e implementuar për hir të së vërtetës. Disa nga strategjitë që janë bërë në vendin tonë edhe më parë janë bërë për shkak të integrimit në Bashkimin Evropian dhe kanë ngelur, le të themi, në një copy-paste të pastërt. Pra, në këto 28 vite demokraci, vendi ynë pas ka hartuar vetëm strategjitë kopjuara nga Bashkimi Evropian dhe për më tepër nuk ka zbatuar asnjë prej tyre. Në Shqipëri, Ministria e Mjedisit ka evidentuar 199 vend depozitime, nga të cilat 131 janë afër lumenjve dhe 44 prej tyre janë afër qendrave të mbrojtura. Në vitin 2016, rezulton të jenë prodhuar 2.2 milion ton mbetje, nga 2.5 milion ton në vitin 2015, duke shënuar një rënje me rreth 8%. Sasia vjetore
e mbetjeve të gjeneruara për banor në shkallë vendi ka patur luatje të vazhdueshme. Kjo shifër ishte 373 kg për banor në vitin 2016 dhe 396 kg për banor në vitin 2015. Vatrat e nxehta të ndotjes nga mbetjet urbane janë kryesisht në qytetet më të mëdha të vendit. Jemi në Porto Romano, në periferi të qytetit të Durrësit. Këtu bashkia ka hartuar një plan të menaxhimit të mbetjeve 2010-2025, por që deri tani është vetëm e printuar në letër dhe e pazbatuar. Kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako, që drejton këtë qytet prej 11 vitesh, pranon dështimin e ndarjeve të mbetjeve në burim. Nuk kemi mundur që të bëjmë ndarjen diferencuar, për arsye sepse edhe kushton 3 herë më shumë mbledhja e këtyre mbeturinave. Edhe njerëzit nuk janë fort ndërgjegjshëm për të ndarë që në burim mbetjet. Ky vend depozitim i parrethuar i Porto Romanos është një katastrofë mjedisore nga më të mëdhat në Shqipëri. Zjarri këtu nuk shuhet 24 orë, ndërsa era që lëshohet në ajër helmon jo vetëm banorët e zonës, por kundërmon deri në disa kilometra larg. Përveç rojes që vjen vërdall, aty sheh banor të komunitetit rom, që gërmojnë mbeturinat për të siguruar ndonjë metal e që më pas e shesin për bukën e gojës. Dotjet e tyre kanë bërë të mundur që në Shqipëri, për shembull, 1/3 e vdekjeve ta kemi prej sëmundjeve respiratore. Ajo situatë që ndodhet në atë zonë është një situatë shumë kritike për qytetin tonë. Pra është pika më e dobët që ne kemi në qytet. Kryebashkiaku Dako na tregon se Porto Romanon e ka lënë pikërisht ai në këtë gjendje të tmerrshme. Zgjidhja e vetme që ne kemi menduar gjithmonë ishte mbyllja e kësaj fushe dhe ndërtimi i një landfilli apo një incineratori apo një zgjidhje të re teknologjike. Por gjithmonë mendimi jon ka qenë mos shpenzojmë para sepse me buxhetin tonë ne nuk kemi qenë dot në gjendje që të japim zgjidhje këtij problemi. Nuk e meriton as termin vend depozitim. Ai është një turp. Ai është një turp depozitim. Nuk ka fjalë, nuk ka term shkencor që ta përkufizoj atë, përveç se një plagë mjedisore, një hotspot, një pikë nxehtë mjedisore. Porto Romano është histori tjetër, është le ta quajmë rasti ku është bërë një kombinim në vendin më të gabuar të mundshëm, në vendin dhe në kohën më të gabuar. Sepse bëhet fjalë për një zonë ku kemi edhe aktivitet social, edukativ, që është universiteti, por kemi edhe aktivitetin turistik, që është deti. Situata sigurisht nuk është e mirë në vend depozitimin e Porto Romanos. Kërkon domosdoshmërisht ndërhyrje emergjente për ta vendosur nën kontroll këtë vend depozitim. Pranë Porto Romanos ndodhet deti, banesat e qytetarëve, si dhe një universitet shtetëror i quajtur Aleksandër Mojsiu. Studentët e këtij universiteti, i cili ndodhet vetëm 200 metra larg plerave, janë ngritur në protest. Ata kërkojnë të drejtën për të jetuar dhe të marrin ndije pa elme toksike që nxjerrin mbetjet në këtë zonë. Nëse do na vini në fakt në shpatulla pas murit për të zgjedhur dijen apo jetën e shëndetshme, t'jeni të sigurt që gjithë këta studentë këtu po edhe shumë të tjerë do të zgjedhin jetën. Por, për Vangjush Dakon, ndërtimi i një universiteti në mes të plerave është një vizion zhvillimi. Pra nuk do të thotë që ne vendimi që kemi marrë për universitetin ka qenë një vendim jo i drejtë, ka qenë një vendim me koshiencë të plot që atje është vendi më i mirë për universitetin dhe për zhvilluar gjithë qytetin e ri. Në vitin 2013, qeveria shqiptare krijoi Komitetin Kombëtar për Menaxhimin e Integruar të Mbetjeve, një organizëm i përbërë nga disa ministri. Sot,
Në vitin 2018, ky komitet do të angazhohet me punë konkrete, pasi Këshilli Bashkiak i Durrësit ka shpallur emergjencën mjedisore për Porto Romanon. Situata në fushën e mbetjeve urbane ka shumë vite e cila është në gjendje shumë të rënduar dhe Këshilli Bashkiak e ndjeu për detyrim që të merrte dhe të shpallte këtë vendim, sepse situata atje me të vërtet ka kaluar çdo përmas. Me këtë vendim, Dako shmang të gjitha përgjegjësitë për menaxhimin e situatës së mbetjeve, duke ja faturuar këtij komiteti. Të gjithë mbetjet tona urbane ti dërgojmë në Tiranë në incineratorin e Sharrës. Të gjithë kosto e transportit do ta mbulojë qeveria shqiptare, kështu që kjo nuk prek fare buxhetin e Bashkisë Durrësit. Pa do të thotë ne nuk shpenzojmë asnjë lek, asnjë qindark për fushën e mbetjeve urbane. Pra, plehrat e Durrësit do të trajtohen me taksat e të gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Një qytetar nga Elbasani, Tirana, Shkodra, Vlora, Saranda apo Kuksi do të paguajë për pastrimin e Durrësit. Pak muaj më parë, kryeministri Edi Rama vizitoi vend depozitimin e Porto Romanos. Ai ishte i shoqëruar nga ministri i Mjedisit Blendi Klosi, kryebashkiaku i Durrësit Vëngjur Dako, si dhe disa këshilltar të tij, të cilët ishin veshur me kollare dhe këmish të bardhë në një vend të mbushur me plehra. Rama përshkoi disa metra mbi plehrat, ndërsa shi i qartë mimika e fytyrës së tij për t'u larguar nga ky vend i tmerrshëm. Por ajo që do të bëjmë është vazhdojmë atë procesin e bashkëpunimit që kemi nisur për të bërë mbylljen e kësaj fushë, transformimin në një park madh të qytetit. Sot, ky premtim i Ramës, jo vetëm që nuk është mbajtur, por plerat janë shtuar më tepër dhe ndotja është në nivele alarmante. Pak kilometra larg Durrësit, prej më shumë se 20 vitesh, Bashkia Rogozhin dhe rrethinat e saj në mungesë të një vend depozitimi i derdhin mbetjet në shtratin e lumit Shkumbin. Makina që shihni në këto pamje po transporton mbetjet urbane të Bashkisë Rogozhin. Pak metra më tutje, kjo makinë me vetdije të plot po zbras plerat buz lumit. Lumejnë tanë, nga veriu në jug, nga lindja në perëndim, janë vend depozitimi më i madh i mbetjeve urbane. Askush nuk i di me saktësi shifrat, por në ujërat e lumenjve lundrojnë më shumë mbeturina se sa të gjithë landfillet e tokës të marra së bashku. E teksa këta lumenj kalojnë afër zonave bujqësore, uji i tyre devijohet në shumë kanale, me të cilat vaditen arat, serat, plantacionet me pemë frutore, madje edhe gruri, nga i cili nxjerrin bukën. Shikoni rrjedhën e këtij kanali vaditës që kalon në zonën bujqësore të Rogozhinës. Uji i tij merret sërish nga lumi Shkumbin. Por, siç duket qartë, uji ka një ngjyrë të kuqe të errët dhe kanali është i mbushur me mbeturina. Me këtë helm të kuq, vaditen perimet dhe frutat që ne i blejmë në tregjet e qyteteve tona. Tirana është qyteti që gjeneron pothuajse 1/3 e mbetjeve të Shqipërisë. Një projekt për ndarjen e mbetjeve në burim ka nisur prej 2 vitesh, por për qytetarët ende është diçka e panjohur. Këtu do të jetë vend i caktuar, nuk lehen këtu. Para familjeve këtu vjen erë, këtu do të jenë të caktuar me vend, do të bëj vend myllë që të shkojnë atë, të jenë me çelës, që të shkojnë familjarët të rapidën të udhën si gjithë botën. Shkëm në rrugë, plena. Sa i hullën ka kati 3, merret 2 vesh. Në lagjet tona, ne shohim çdo ditë mbetje
urbane, jo vetëm të hedhura në kontenier dhe kontenier të pasbrazur, por mbetje urbane të hedhura përreth, të hedhura jashtë kontenierëve, të cilët ndotin ambient. Nëse largohemi pak kilometra nga qendra e Tiranës, në zonën e Astirit, situata është akoma edhe më shqetësuese. Mbeturinat janë rrugëve pas një diferencim, ndërsa ndotja është tepër e lartë. Makineritë e pastrimit janë gjithashtu ndotësit kryesor të lagjeve në këtë zonë periferike të Tiranës. Shqipëria rezulton një nga vendet më të ndotura, por taksat që paguajnë qytetarët janë ndër më të ultat jo vetëm në rajon, por edhe në Europë. Kostot që paguajnë qytetari shqiptar nuk mbulojnë shpenzimet e Bashkisë së Tiranës për të ofruar një kryeqytet me standardet mjedisore europiane. Cilësia në çdo vend të botës paguhet, që do thotë sistemi aktual i taksave, për mendimin tim, është i ulët. Ka një slogan në mbar botën, i cili është ndodhë si paguan. Bashkitë do të duhet të bashkëpunojnë midis njëri tjetrit, në mënyrë të tillë që të ulin në maksimum kostot e menaxhimit të mbetjeve. Përgjatë vitit 2017, Bashkia e Tiranës arriti të mbledh më pak se 20 milion euro nga taksat e pastrimit, gati 1/4 e buxhetit që nevojitet për të ofruar një shërbim cilësor për mjedisin. Bashkitë duhet financojnë minimalisht rreth 7 milion euro në vit, në mënyrë që të garantojnë një mbulim maksimal me grumbullimin e mbeturinave, pra një mbulim rreth 90% të territorit, sot ne mbulojmë rreth 68% të territorit. Bashkia e Tiranës po përdor të njëjtin buxhet që mbledh nga taksat e pastrimit për Eko Tiranën, e cila aktualisht shtrihet në unazën ekzistuese të kryeqytetit, ndërsa projekti parashikon që brenda 2018-s të zgjerohet edhe në brendësi të unazës së madhe. Il contratto è di 25 anni, partendo da fine 2016. Il budget è quello che era prima, circa 2,5 milioni di euro, al quale si aggiunge il 10% per la raccolta differenziata. Ky projekt deri tani ka sjellë vetëm përmirësim në aspektin e menaxhimit të mbetjeve, por jo ndarje në burim. Fushatat e sensibilizimit të ndërmarra nga Bashkia e Tiranës nuk kanë mjaftuar për të ndërgjegjësuar banorët, të cilët jo vetëm nuk ndajnë mbetjet në burim, por tregojnë të shkujdesur edhe për mënyrën e hedhjes në kontenier. Përgjegjësia bie edhe mbi qytetarët, pasi ndarja e mbetjeve që duhet të nisë nga banesat e tyre nuk realizohet. Me i vend më këshu i qisim për ditë, s'ta ka thonë një njeri. Unë tash janë, kjetë ke ky koshi këtu, i mera i burri uj. Gabim është, me thonë drejtë, derisa duhen të ndara dhe ne t'i ndajmë, se sonë i puna modhe. Ka regula me shpirt, për ne populli imi vetë që i bëjmë ata punë. Mund të bënim ose mbledhjen e fraksionuar derë më derë për karton, letër, qelç, metal, ose mund ta kombinonim këtë me pikat e grumbullimit, që zakonisht vendosen ke bloqet e pallateve. Edhe vetë administratorët e pallateve mund të përfshihen në këtë lloj skeme, qoftë me pagesë, qoftë pra të gjendet një mekanizëm që të ketë një farë kontrolli se si depozitohen këto mbetje. Sot, një pjesë e kontenierëve, ose siç njihen ndryshe, koshat e mbeturinave, janë prishur, janë pak a pak, ose janë djegur. Madje, jo vetëm janë jashtë përdorimit, por edhe ndotin ambientin përreth. Bisogna dire subito una cosa, i cambiamenti non avvengono dal giorno alla notte, ma ci vuole un po' di tempo. È ovvio che le persone si devono abituare nel tempo e dopo 1 anno e mezzo di raccolta differenziata non si può pensare che sia già tutto quanto a posto. In paesi più
esperti della raccolta differenziata, con il sistema cassonetti si arriva massimo al 35%. Unë nuk shoh që në këtë sistem të jetë zbatuar standard ligjor i vendosur nëpërmjet këtij vendimit që unë përmenda pak më parë, apo edhe një vendimi tjetër që kërkon nga bashkitë të vendosin një sistem të ndarë me 3 rryma për grumbullimin diferencuar të mbetjeve. Industria e riciklimit duhet të jetë në avangard, duhet i paraprik këtyre proceseve. Ndarja e mbetjeve në burim nuk bëhet me urdhër administrativ. As bëhet thjesht nëse ti vendos 2 kosha me ngjyra të ndryshme apo 3 kosha me ngjyra të ndryshme dhe mbaroi u bë. Është sigurt që do të dështosh herën e parë. Realisht nuk doja që të kishim një shkop magjik dhe ta bënim Shqipërinë brenda ditës Gjermani. Do ishte gjëja më e mirë. Po pse jo edhe Danimarka, se ata kanë ndarje më të mirë në burim. Por ne kemi nevojë që të kalojmë disa hallka. Andaj jemi duke u fokusuar për të kompletuar me sistem dhe për të kompletuar me licitacion dhe për të kompletuar me edukim të gjitha hallkat që na mungojnë. Kompania Eko Tirana, që bën pastrimin dhe transportin e mbetjeve për në landfillin e kryeqytetit, ka gjetur një mënyrë tjetër për ndarjen e tyre. Këtu, në Sharr, ka lindur Eco Recycling. È necessario fare un'attività di selezione, è un'attività normale in tutte le strutture organizzate e efficienti di raccolta dei rifiuti. Ndarja mund të realizohet në burim, në familje, por mund të bëhet edhe në stacionet e transferimit, një punë të cilën Eko Tirana e ka filluar me Eco Recycling, një aktivitet i cili ushtrohet brenda landfillit të Sharrës. Një farë ndarje, po një farë ndarje edhe mund ta bëjnë, mund të heqin, fjala vjen pjesët e prej metali. Po kjo nuk është, nuk na çon asgjikundi në funksion të arritjes së objektivave që Shqipëria duhet të ketë. Nuk na çon gjikundi, ne duhet të ndajmë plastikën, duhet të ndajmë letrën. Ajo që, domethënë praktikisht supozoj unë të ndodh në Sharr është rikuperimi i mbetjeve nga teknologji apo infrastrukturë apo objekte që quhen jo të pastra. Pra, vinë të përzjera dhe atje ato ndahen. Pavarësisht kritikave apo edhe skeptikëve, sot ky landfill është me parametra të përmirësuara. Mbetjet nuk digjen më. Era e rëndë është larguar, si dhe është krijuar një perimetër sigurie për të shmangur çdo incident. Kujtojmë se përpara disa kohësh, në këtë landfill punonin jashtë kontrollit me 10 fëmijë të komunitetit rom, ndërsa sot kjo është e pamundur, për shkak se është rrethuar dhe ka kontroll të plot. Në gjykimin tim Sharra është një vend depozitimi i kontrolluar. Kohët e fundit janë shtuar masat për të kontrolluar disa prej atyre fenomeneve që ndodhin në një vend depozitimi mbetjesh, mbulimi, zjarre, tymi, era dhe tjera me radhë. Kemi 27 vjet që praktikisht rrisim sasinë e mbetjeve që gjenerojmë çdo vit dhe kemi bërë pothuajse asgjë për t'i menaxhuar. Pikërisht, në Sharr pritet të investojnë mbi 128 milion euro për krijimin e një landfilli sipas parametrave të Bashkimit Evropian, si dhe një incinerator për asgjësimin e mbetjeve, tashmë të kthyera në një zonë të rrezikshme edhe për qytetarët e Tiranës. Jemi në veri të Shqipërisë. I vetmi landfill që ka ky rajon është ai i Bushatit, në Shkodër, ku depozitohen mbetjet urbane të disa rrethinave. Por ky landfill, i financuar nga Komisioni Evropian, ka sërish probleme të mëdha. Aty është krijuar një grop e madhe, ku punojnë rreth 8-9 persona. Në Bushat nuk bëhen ndarje të mbetjeve në burim, por ato groposen me fadroma, duke krijuar shtresa të mëdha toke në formë kodrine. Pranë landfillit, me tokë të kontaminuar,
ndodhet edhe një rezervuar, i cili shërben për vaditjen e tokave. Jemi në Berat, qytetin 2400 vjeçar, mbrojtur nga UNESCO si pjesë e trashëgimisë kulturore dhe vlerave arkitekturore. Këtu, turizmi ka patur rritje të ndjeshme vitet e fundit. Infrastruktura është përmirësuar, ndërsa shërbimi ende lë për të dëshiruar. Por, vetëm 5 kilometër larg qendrës së qytetit, në një zonë të quajtur Orizaj, mbetjet kanë pushtuar shtratin e lumit të Osumit. Një kodrin me plera lëshon një erë vdekje prurse, e cila bëhet akoma edhe më e rëndë kur bie shi. Mbetjet në Orizaj dërgjen deri në lumin Osum, i cili me rrjedhën e tij përhapet në të gjitha zonat përreth, deri në kanalet vaditëse bujqësore. Pikërisht, për shkak të ndotjes së lumit Osum, në vitin 2016, Bashkia e Beratit ka firmosur transferimin e këtij landfilli në një zonë të pagjetur ende. Edhe këtu, sheh banor të komunitetit rom. Unë mbledh plastik të riciklueshme, plasmas, metale, qelqe. Unë po bëj 20 vjetë që po punoj këtu, te këto plera. Mbledhim bidona, qatë të gjem, shishe, qatë të gjem. Bukën e gojës, ditën e punës, na ka dhe na 5.000 lekë, mbajmë familje, mbajmë shpinë. Qa fatë kemi reti djalë, qa fatë kemi. Usëmuru, jemi mirë, do shkojmë ke doktori dhe s'kemi qa hamë. Shumë e rrezikshme sepse jemi në një ambient shumë të ndotur dhe ka shumë ndotje, sidomos tani me këto temperatura, është shumë ndotje ajrit. Bashkia e Beratit ka hartuar një seri dokumentash për menaxhimin e mbetjeve, por kanë mbetur në sirtarët e këtij institucioni. Kryetari i Bashkisë së Beratit, Petrit Sinaj, refuzoi të jepte një intervistë për Top Story, ndërsa nxori nën kryetarin e kësaj bashkie si njeriu i përshtatshëm që flet për mbetjet. Ne jemi pjesë e një projekti të qeverisë siciliane për një landfill rajonal dhe ato janë në hapat e një studimi të fizibilitetit. Prej 3 vitesh, Zoti Blana dhe kryetari i tij kishte mundësi që ta kthente Orizaj në Zvicër, siç pretendon ai në intervistën e dhënë për Top Story. Por ky vend depozitim është në këtë situatë që shihni. Nën kryetari Blana thot mëtej se bashkia e tij ka larguar mbetjet nga lumi Osum dhe nuk ka dieni të zjarrit që rindezur gjatë gjithë kohës në mes të plerave. Aktualisht bashkia me anë të zjarfiksit dhe mjeteve saj ka bërë fikjen e vatrave të zjarrit që vendosen nga personat pa përgjegjshëm në atë vend depozitimi, ose dhe është kërkuar firmave sipërmarrëse që të vendosin në roje 24 orë për të monitoruar gjithë vend depozitimin. Duket që zyrtari i lartë i bashkisë nuk e ka vizituar zonën prej disa kohësh. Berati është një prioritet sepse apo Gjirokastra është një prioritet sepse apo Vlora është prioritet, apo janë prioritet pasi janë zona me potencial të madh për zhvillimin e turizmit. Kjo pastaj është akoma më ekstrem, dihet që të gjitha ato metalet e rënda, të gjitha ato substancat që kanë tretshmëri të lartë në ujë, me anë të kalimit në ujë, domethënë mund të shkojnë pastaj përfundojnë edhe në det, ke gjallësat detare dhe përfundojnë pastaj edhe në organizmin e njeriut, no? Ne
Kemi ndjekur edhe rrjedhën e lumit Erzen, nga zona e Sukthit deri në derdhjen e tij në det në Adriatik. Dhe shikoni panoramën e ofruar nga plehrat. Deti duket si një tapet prej mbeturinash. Një vitrin lundruese, ku nuk mungon asnjë nga sendet të cilat ne i përdorim në familjet tona. Kjo është katastrofë mjedisore dhe mos trajtimi mbetjeve urbane e kthen helmin në trupin ton. Mbetjet urbane të patrajtuara futen në mushkri përmes ajrit që ne thithim. Futet në tokën që ne mbjellim e më pas në ushqimet që ne i konsumojmë. Futet edhe në ujin që ne pim. Jemi vendi i dytë në Europë që marrim ujë nontoksor, kryesisht. Ka në 1% të vogël që janë ujëra sipërfaqësore, siç është bovilla dhe maskuria. Jemi në muajin qershor në qytetin e Fierit. Këtu prodhohen 100 deri në 137 ton mbetje urbane në një ditë, ndërsa në vit shkon deri në 50.000 ton plehra. Një banor këtu, përgjatë konsumit ditor, gjeneron nga 0.8 deri në 1.3 kg plehra në ditë. Pamjet që po shihni shfaqin një tjetër vend depozitim të plerave. Shërbimi i menaxhimit të mbetjeve nuk afrohet rregullisht në të gjithë territorin e Bashkisë së Fierit. Mbetjet në këtë vend depozitim prej 6.2 hektarësh shkarkohen në formë kavaletash në terren të hapur dhe era erës digjen duke lëshuar helme dhe erë të rëndë. Trajtimi dhe eliminimi i mbetjeve është problem në qytetin e Fierit, pasi kjo fush është në përdorim prej më shumë se 40 vitesh. Ajo ndodhet shumë pranë vijës ujore të vijës së Ngjalës, aty ku toka është argjilore, pa kullim dhe pa rrethuar. Miliona lek janë shpenzuar nga kjo bashki për artimin e disa strategjive lokale për menaxhimin e mbetjeve, por deri tani janë vetëm në letër. Sot situata aty ku është vazhdon të jetë alarmante, padyshim, me gjithë përpjekjet tona të mëdha, nuk kemi çfarë themi sepse ajo është jashtë çdo parametri mjedisor. Një pjesë e konsiderueshme e vend depozitimit ndodhen afër për fat keq, afër lumeve ose preme, është rasti apo është tendencë. Me sa duket ne kemi ditur të bëjmë në lidhje me këtë çështje. Me gjithë përpjekjet për të pastruar qytetin në fund të mandatit të tij të parë në krye të Bashkisë së Fierit, Subashi pranon dështimin e ndarjes në burim të mbetjeve urbane. Kemi bërë tentativa, në fakt jo gjatë kësaj kohe që jam unë kryetar, por për fat keq nuk kanë funksionuar. Arsyet mund të jenë të ndryshme, por sigurisht kjo nuk na bën pesimist dhe nuk duhet të bëjë që ne të triqemi përfundimisht nga kjo histori. Ndofta, siç e thash, gjëja mund të vi vetvetiu dhe mund të vi gradualisht. Sigurisht mund të bëhet në fillim mënyra e përpunimit, ndarjes dhe trajtimit tyre në vendin e depozitimit, duke pas parasysh edhe gjithë pjesën që mund të riciklohet, dhe ndofta kur kemi sistemuar këtë pjesë, mund të rikthehemi gradualisht me masa konkrete, me strategji konkrete dhe me mbështetje financiare konkrete për të shkuar drejt çdo, do të thosha, çdo kontenjeri mbetjesh, në çdo lagje, në çdo rrugicë etj. etj. Në Fier është një tjetër vend depozitim. Bëhet fjalë për zonën e Sheqit, një pikë nxehtë e mbetjeve urbane. Këtu, plerat në rastin emergjent digjen dhe në rastin më të mirë varrosen. Nga dekompozimi i këtyre mbetjeve, lëshohen kimikatet më të rrezikshme për jetën e qytetarëve, që nga sulfidi hidrogjenuar e deri tek gazi metan.
Ndryshe nga Durrësi dhe Berati, Kryebashkia e Kujfjerit mbështetet tek një zgjidhje emergjente e plerave të qytetit të tij. Ne mezi presim që të përfundojë inceneratori dhe gjithë impianti atje që shumë shpejt pastaj të fillojnë transferimin e mbetjeve nga fusha që kemi sot drejt atij inceneratori. Teknika e zgjesimit të mbetjeve nëpërmjet incenerimit po funksionon aktualisht në qytetin e Elbasanit. Prandaj, qeveria ka miratuar ndërtimin e 2 incineratorëve të tjerë, këtë të Fierit dhe një në Tiranë. Pavarësisht kritikave, në Shqipëri prodhohen 2.2 milion ton mbetje në vit, ndërsa 3 incineratorët do të djegin vetëm 478.000 ton në vit, pra rreth 20% e totalit të mbetjeve. Pjesa tjetër është një mundësi e mirë për të trajtuar nëpërmjet riciklimit dhe landfilleve. Një vatër tjetër, infeksioni ambiental për vendin ton, është edhe pika e grumbullimit të mbetjeve urbane në qytetin e Gramshit. Ky vend grumbullim, pak kilometra mbi qytet, është në fakt vetëm një trashe hapur me traktor në faqen e një kodre, buz një porroj. Vetëm pak metra më larg është lumi Devoll, ku përfundojnë këto plehra sa herë bie shi. Deri pak kohë më parë, plerat e këtij qyteti hidheshin direkt në lum, i cili i merrte me vete dhe i përhapte në të gjithë ultësirën perëndimore deri në det. Por, me futje në punë të hidrocentralit të Banjës, rrjedha e lumit u ndërpre dhe mbi dig u krijua një liqen. Bashkia e Gramshit, në atë kohë, i vuri kusht firmës ndërtuese të hidrocentralit që t'jepte zgjidhje çështjes së plerave para se të përmbyste vend depozitimin aktual. Por, e vetmja zgjidhje që i dha firma është kjo vrag e hapur me traktor që është e pafuqishme që t'jap një zgjidhje kësaj situate. Arsyeja është ajo e zakonshmja: mungesë fondesh. Ky vend depozitim duhet të shërbejë si vend stacionimi i mbetjeve, që do të thotë më pas këto mbetje do të shkojnë pranë një landfilli, duke u nisur nga kuadri ligjor. Mirëpo, duke parë që bashkia nuk ka mundësi financiare, aktualisht jemi duke vetëm bërë depozitimin e mbetjeve pranë këtij vendi. Kemi përmendur disa prej landfilleve kryesore të grumbullimit të mbetjeve në Shqipëri, por situata është akoma edhe më alarmante. Duke qenë hotspot-e, pikat të nxehta të ndotjes, vetmja mënyrë është rehabilitimi, inkapsulimi, pra duhen evaduar mbetjet që janë, fjalë vjen me që përmendëm Durrësin, po është Rogozhina, buz Shkumbinit, Etje me radhë, ka qenë Lushnja që është akoma aty pirgu me mbetje, apo Shkodra, Vlora, dhe praktikisht janë disa dhjetra, madje mbi 200 pikat, të cilat edhe janë evidentuar. Mbetjet spitalore janë një tjetër problem që përveç ndotjes mund të shkaktojnë një epidemi në vend. Spitalet, poliklinikat, qendrat shëndetësore, klinikat miksore, klinikat dentare dhe klinikat veterinere janë prodhuesit e mbetjeve të rrezikshme spitalore. Në Shqipëri, prodhohen 2.000 ton mbetje spitalore në vit, por vetëm një sasi e vogël azjesohet nëpërmjet autoklavës që duhet vendosur në çdo spital. Më shumë se 1.000 ton mbetje të rrezikshme spitalore hidhen në ambiente të hapura dhe shqiptarët bashkëjetojnë me rrezikun e sëmundjeve infektive dhe kancerogjene. Shikoni këto 2 sanitare të Spitalit Rajonal të Vlorës. Ato kanë mbushur koshat me mbetjet spitalore të pacientëve. Më pas, nëse afrohesh, shikon shiringat, kutitë e serumit
dhe pajisjet shëndetësore të hedhura në mes të rrugës. Më të tmerrshme janë pamjet me gjak, të cilat me siguri do t'jenë mbetje anatomike dhe patologjike. Të gjitha këto mbetje të rrezikshme spitalore hidhen më pas në vend depozitimin e plerave të Vlorës, aty ku bagëtit kullosin normalisht, dhe më pas qytetarët konsumojnë këto produkte shtazore që shihni. Aktualisht në Shqipëri, vetëm rreth 68% e popullsisë është e mbuluar me shërbimin e grumbullimit të mbetjeve. Por në horizont, qeveria po miraton një tjetër dokument strategjik për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Dokumenti, i cili për momentin është vetëm si draft, integron edhe rolin e qytetarit në pastrimin e mjedisit. Për herë të parë, qytetari do të jetë përgjegjës për mbulimin e kostove për menaxhimin e mbetjeve. Çfarë është dëmtuar nuk mund të kthehet mbrapsht, por a ekziston vullneti institucional dhe i qytetarëve për të frenuar këtë masakër mjedisore që ne vetë kemi shkaktuar për gjatë 30 viteve të fundit? Praktikisht ne kemi helmuar të gjitha. Dhe më vjen keq ta them këtë gjë, por ne kemi helmuar dhe jetojmë në një tokë të helmuar.